Lulzim Basha ka publikuar emrat të cilat ai ka vendosur që t'i kandidoj për 15 vendet që zgjidhen për kryesinë e re, për sekretarin e përgjithshëm dhe sekretariatet e tjera. Nga të gjithë emrat bie në sy rikthimi i Bujar Nishanit, i cili u propozua nga Basha si kryetari i Këshillit Kombëtar, kandidimi i juristit Gazben Bardhi si kandidat për sekretar të përgjithshëm dhe kandidimi i Said Dollapit si sekretar organizativ. Në ndryshim nga tradita e herëve tjera, kam vendosur sot të shpalos para jush propozimet që kryetari i Partisë Demokratike në bazë të statutit i bën Këshillit Kombëtar për funksionet e sipër përmendur. Për sekretarin e përgjithshëm, kandidatët që do t'i propozojnë nesër Këshillit Kombëtar janë Gazmend Bardhi dhe Dorian Teliti. Për sekretarin për çështjet ligjore, Çlirim Gjata dhe Marinela Ziu. Sekretari organizativ, Said Dollapi dhe Lulzim Omuri. Sekretar për çështjet zgjedhore, Ivi Kaso dhe Dorian Gjonmarkaj. Sekretar për burimet njerëzore, Ervin Minarolli dhe Minushe Lazaj. Për kryetar të Këshillit Kombëtar në përputhje me statutin e Partisë Demokratike, kandidaturën e zotit Bujar Nishani. Si do të kërkoj vot besimin e Këshillit Kombëtar për dy nën kryetarët në detyrë të zgjedhur apo të vot besuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike në këtë sesion, zotit Paloka dhe zotit Spaho. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike do të mblidhet të shtunën në orën 11:00 për të votuar mbi emrat e propozuar nga Lulzim Basha.